Rreth 18 kilometra larg rrugës nacionale Berat-Skrapar ndodhet fshati Darth, një fshat i cili është realisht një potencial i vërtet turistik pasi ndodhet shumë pranë ose më sakt rrëz malit të Tomorit, çka e bën të frekuentueshëm nga shumë turist që i drejtohen majës së malit të Tomorit. Rruga që të qëndrit fshatit Dardh është të mbushur me plot vështirësi, pasi rreth 18 km të saj janë në gjendje të keqe, e në to, edhe një mjet fori stradë me zinçan çakullin dhe gurët e vendosur pa kujdes. Gjarpërimi i rrugës drejt fshatit duket sikur s'ka fund. Jo të pakta, janë rastet kur haset ndo një gurë gjigant që të ndërpret rrugën, pasi erozionin ndër vite, ka bërë punën e ti, dhe gurë të mëdhenj, kam vërshuar drejt rrugës së pashtruar. Kjo fshat i njësisë administrative Roshnik ka rreth 200 banor. Ai është i panjohur për shumë kënd, pasi në të vërtet nuk rezulton as në hartë. Dardha është lënë në hares për vite e vite me radhë, duke e shtuar dhe më shumë pluhurin e brektisjes. Historia, e di historinë e fshatit Dardh? Po, po. Cila është? Ka qenë në anë fshatit atje, për shëndapa, se gjysma ka shkuar në Korçë. Fshati ka një pamje piktoreske, megjithse banorët e mbetur e kanë të vështirë të lidhen me qytetin, pasi për to nuk ka një linjë transporti dhe gjithçka duhet ta zgjidhin vetë. Lefteri është kryeplaku i fshatit i cili disponon një foristrat, e cila shërben her pas here si taksi, sidomos në momentet emergjente të banorëve për t'i ofruar shërbim më të specializuar në Berat. Janë të shumë banorët të cilët të tregojnë episodet e tyre e që kanë përfituar nga shërbimi i Lefterit si taksist i fshatit. Kemi në smur, një gjë, do ma është ma i vanë, po se sosët që rëtë ja, unë faktikisht vjetë Lefteri edhe me maqinë gjenë në lagje këtë lakut atyje. Se ishe plaka me zemre, zuri zemre, këtu, ta kështë mbajtë në shpikë, kështë vdekur me i fjallë. Prisë ma ndenë, në Berat, në Tirana, në me i lachë, po, shpëtonë. Në takë që alë aty, mos e në ndime njërë të janë, kështë vdekur me i fjallë. Janë kërë për rrugë ndiku? Pa, mirë tani, ja, vafet ka vajtë ku do, pa, në varet që sa betë. Pak në betë me zhavorë, zhavorë është e cilës më atje, pa lekë, pa gjë. Më dhe, një javë rrugë, një, asë një javë zinë makinat, po të putë shudë, më dhe, në direktu të pak, tënë. Qo është, që të themin? Prisni nga bashkia që ta bëj, pëse se merë një vetë atë? Çakullin dhe të shtroni, ju si banor të organizohet? Në që një ajvan çakull atje, dhe duhet sa urejlat punojnë 3 ditë ka të ditë që ti shtrojë me zhavar rruga. Makinat janë të ralla, nuk ka makina për shemë. Ndot një hal, ndot një diçka me shumë me probleme. Të ndodhin së morë, unë ka makinë dhe do detyrohem edhe me lek, edhe pa lek, detyrohem ja të fshatajnë të ndimojnë se nuk dalem të vdesin. Po jam i detyruar, jam i detyruar. Jam i detyruar, edhe mos dua unë jam i detyruar. Se ai njerë ka nevojë. Banorët këtu thuajse si në çdo fshat tjetër, jetojnë me bushësi e blegtori. Ata punojnë shumë. Në fakt, produktet e kësaj zone njihen si më të shishmet, por prapse prap, rruga drejt tregtimit të produktit ka sfidat e veta të pazakonta. Është një zonë që ka shumë të ardhura, pavarësisht nga vështirësia dhe nga rrugët që kanë. Këtu prodhohet patatja, qepa, qepujkja, fasulja, blegtoria me fjalën që kanë, delet, dhit. Çdo gjë që prodhohet këtu është shumë e shishme. Po shimet, prodhimja është me makinë. Na i bjetë dhe aty, erë, lëvizim vetë, na gremë, që pakojmë blekta dritave dhe kështu. Me të keqë me dhe, në më thënë, qasemi mene. Duket se natyra është treguar bujarë me këtë zonë,
duke i falur gjithçka, kodra, pyje dhe monumente natyrore. Pozita e favorshme gjeografike dhe afërsia me parkun kombëtar të Tomorrit ka bërë që kjo zonë të jetë një potencial me të vërtet turistik. Fshati Dartë së fundmi është bërë një stacion ndalese për turistët vendase të huaj. Kryeplaku na tregon se edhe pse një fshat pa rrugë, kjo zonë mrekullon turistët e shumë që kalojnë për të ngjitur maj malit të Tomorrit. Për turizmin e shumë ka shumë potencial sepse këtu vijnë shumë të huaj. Pavarësisht na vështirësi dhe na rrugët e kanë. Ka shumë se është zonë edhe na parkun na malit Tomorrit, se është një klim shumë e mirë. Ja vlen që të vish. Të vish ta shikosh dhe ta vizitosh. Vizitorët janë ditorë? Këtu më të shumtit janë ditorë, sepse nuk mund t'ja rrinë që të rrinë këtu vetëm na vështirësi që kanë. Na rruga nuk vjen dot. Dhe s'kanë se do vinë. Që se do vinë vetëm makina, vetëm foristradës, se s'ka shansë makinë tjetë. Êshtë e mjaftueshme për një vizitor një ditë që të ngjitet një 4-5 orë majit Tomorrit të të zbresi? Apo nëse do kishte bujtina? Do rinë, do ishe... Po, do ishe mes e mjaftueshme po të kishte. Jo një ditore, po mund t'ishe dhe javore. Jo të uaj, po do ishen dhe edhe qytetarë të Beratit të Tiranës që do vinin të shikoni, të vizitoni. Shpesh, Darda vizitohet për vetëm pak orë nga turistët, ndërsa nuk kanë munguar rastet që në munges të guidave, vetë banorët e zonës të kenë luajtur këtë rol. Se vinë turistët tu? Po, i treqë. Bukuria e malit, qetësia, ajri i pastër. Kur është periudha që keni hasur më shumë të turist? Kjo periudhë tani frekuentohet më tepër nga turistë, domthonë nga qershori dhe deri në tetor pavarësisht. Turist veror, mund të themi. Lodhen ato kur ngjisin? Jo, absolutisht, ata janë të përgatitur. Janë të përgatitur. Madje na lënë edhe ne në bazë, mund të themi, kur ecin. Cilat kanë qenë ato përshtypjet e tyre dhe si merren vesh shtypet? Zakonisht ata kanë edhe përkthys. Edhe merrin vesh. Po gjithmonë janë larguar jo për mos të kthyer prapë, po duke thënë që do rikthehemi përsëri. Gjetfirës në fshat ka më shumë gjallëri. Vinë të huaj me mjetet e larta, ka nga ata që vinë me motor, dhe banorët i mirë presin të gëzuar, pa ditur as vetë, nëse këto janë sinjalet e para të vrullit të turistve në këto anë. Një mirë kjo, e cila mund të përfitonin të gjithë. Po përsa shkojnë turist këtu, nëse turist nuk shkojnë as me një vend tjetër, me ato makina, se ata shkojnë 23 makina, dalim nëse, e s'kemi parë shumë, dalim aty më në letë aty, ata ja më sile aty rrugë, në qava aty, me ikin anderojnë e veksu ata, ikin qketët, ne dalim aty aty fundit. Kemi qefë që edhe të kthejnë kështu, të lafosemi. Ndërsa për të tjerë, kjo është një shpresë qartë për të formësuar ëndrën e për të parë Dardhën si një fshat turistik, për ngritjen e strukturave të bujtinave e për t'i ofruar turistëve një copës nga jeta në fshat. Aktualisht, ka panor që po mendojnë të kryojnë diçka për infrastrukturën? Ka shumë banor, por nuk kanë besim se ata nuk e bien dot transportin, në çfarë do ndërtojnë. Edhe të ndërtojmë, përshëja unë kam qefi, pare të ndërtojmë diçka, po nuk kam besim, sepse po sërdi rruga ma do më ngele, do vjazhgjojnë dhe do më ngelem tërkon, do më shkojnë kotë puna dhe djirëse. Fëmijët s'po vinë me lartë, sepse nuk kanë një të ardhme, po bëjnë shkollën dhe po rrinë në qytet. Nuk po duan të vinë me lartë. Si e mendon të ardhme në Dardhës pas 5 vitesh? Do ketë më shumë turist? Në qo se doj... Dhe kështë bërti bujtinën të ndësi është ajo ëndra jote? Unë kam një ëndër dhe do të aprovojmë, po se si do dalë nuk e di. Kam një ëndër që do ndërtojmë këtu, po në qo se do verë do shteti, do investojmë, se nuk e shumë, nuk ka nëjë budgjetë në matë, përshemë që një 18 km jemi, largë. Edhe është një zonë, janë banorët, janë shumë punëtorë, shumë mikpritës,
nuk është ne davaj madhe për të ne, po neve shtetit tek ne në kalen nuk do të din fare. Unë kam atë përgjësin që kam vajtu në bashki, jam interesuar, do vinë sot, do vinë nesër, po ben 4 vitë që s'ka patur shansë të vinë një fadron të vinë të punojnë, të bejnë sheshim, po si që pamë dhe sot rrugën me atë gurin që s'kishim nga kalome. Nga do vinë e i turisi kure i shikon të tila. Lefteri dëshiron që dy dhomat e shtëpisë të ti në fshat të shëndrojnë në bujtina për të huajt, duke i ofruar edhe gjëra bio të fshatit si ushqim. Madje, a i mendon se kjo njësmë nuk do t'i sill të ardhura vetëm ati, por të gjithë fshatit, pasi nuk do t'i ishte më e nevojshme që të shkoni në Berat për tregtimin e produkteve. Tani ajo vajnë në dëshire e ati turizmit që a du kërkojnë, po këtu e në gjendje që t'i ketë, shdo gjendje t'i ketë të fshatit, prodhimit e zonës. Dhe i fshatarit që prodhon këtu për shemë patate, në qepën, fasune, në po mishin, në po gjalbin, në po djavin, në po vezën, në po zogun, do në që se do t'i ngrej unë, a i nuk ka pse të vejnë në Berat. Të lejnë ditë në punës, në lejnë rrugën, do t'i ketë këtu, do t'i shesin këtu. Edhe i turisti do t'a shikoj me syrin e ti, prodhimin e vetë, edhe di që do hajnë. Pra në një farë mënyra ju kërkoni turizm të aventurës, që a i huaj që do vitë, Po, normale, po, normale. Një fundjavë që do rritë. Po, normale. Po, ka ishë besim plot për jetën turistike këtu në Dardh, shprete e bashkëshortja e Lefterit, e cila aktualisht të shtëpiake, por që mendon se du t'a menagjon dhe pa vështirësi një sipërmarje të tjilë. Po, ka më mirë se të kesh turist, kesh njerës, edhe ditash më ndryshe. Ju keni parë turistë që atë kohë po, që shkojnë po, në të varë? Po, edhe këtu kemi patur që kanë ardhur. Edhe kanë iku përsëri pas aq, brenda ditës. Vinë edhe ikin. Ka shumë. Nëse kjo zonë bëhet realisht një potencial turistik, si e ke menduar ti ta menaxhosh? Do merresh ti me pjesën, të keni bërë plane, me pjesën negative do merresh ti dhe burri me pjesën e menaxhimit, po, po. Si? Kështu themi, që unë të mere me guzhinë, në burri me gjerat e tjera, po... Që shofim të anë që vë do dalim, që shë... Qëfar mund t'i ofroj fshatit Dardh, një turisti, nga pikpamja e gatimit? Më thënë, qëfar produktesh? Apo gjithë shka që ka fshat? Gjithë shka, qdo gjesh bio është me mira, qdo loj gatimi bet, për shemë... Ka shumë gjera, po... Keni ju gjera tradicionale të zonës? Po janë byrekët, janë shumë gjera, ja prakt, ose pastërmaja, mishin e hellë që gjithmonë e ben kone e Bearit, ka plot. Vite më parë, ky fshat ka pasur 450 banor, ndërsa sot numërohen rreth 200, të cilët kanë vetëm një ëndër, për t'u lidhur me qytetin, për çdo nevojë të tyre. Por edhe për të zhvilluar në përmjet turizmit, pas edhe pse barruk, Dardha vizitohet nga të huajt që dëshurojnë natyren. Pardi kishëm. Kishëm dy në Zvicra, po asë unë zinja gjuhën, asë ata vete me shenja. Mirë dhe në makinën në aty, edhe i thash kafe, kafe. Po, po, thënë atë erën, tu njërë ata, njërë unë pinë kafen, kam qupën në Berat, pas e se ka bera anglishten, folja ajo në telefon, në detin një cëperë, hikën. Edhe ata ishë njësën për në Gramsh, ne ajo kërkojmë rrugën, rruga ju po të lidhet me rrugën e Gramshit do jetë super. Po tani mund të dalin ka zona të tjere, lakë në Shën Pjetër, në Anë, i themi ne, të për të vajtë të i vara, po të bejdhe një kalim, për shemë të kalojnë dhejnë rezervuar, e shumë gje e bukur. Ka shumë vend për të bredhu për të shikuar, po të shikosh parku në lartë, është më bukur, shumë bukur. Vinë dhe blektor të vinë në konë, vinë tani ata na 15-20 që vinë na mjëzësia, vinë lartë, me blekturi, kanë atë lezetin e tyre dhe blekturia. Dëshira e banorëve për ta kthyer Dardhën e Beratit në një vend turistik, sikurse Dardha e Korçës, janë të mëdha, pavarësisht vështirësive infrastrukturore. Mendoni se mund të bëhet Dardha e Beratit si Dardha e Korçës? Po të verë dorë shteti, se kryeministri na i ka lënë 100 fshatra turistike, në qoftë se ata do vënë dorë, them se do bëhet. Do kemi shpresa. Tani, Dardha e Korçës ka shumë vizitorë, kështu pretendoni të bëheni dhe ju?
Mas jo atje dhe atje dhe më dhenë, ka tjetër gjë, atje tjetër gjë është këto. Mendoni ose mund bëjnë një ditë si ata, që të kenja shumë turist, atë shumë të artë? Turistat vime, jo se është fshati kejë, fshati është klime mire, dhe më dhenë në shdo gjenë regullë, dhe më dhenë hajri pasta, dhe tjisa këto, dhe më dhenë, po, varet, ja, tek qesë në tarikës të që kënë kaluar, jo, atje, vend për qefë, vend, dhe më dhenë, malë është shpallur pikë turistike, dhe më dhenë, parë komptar, dhe më dhenë. Pjesë e projektit të 100 fshatrave turistik që do të mundësojë zhvillimin e këtyre zonave është te fshati Qafdardh. Kjo, pasi mundësit për të bërë një guid të plot turistike, duke u përballur me historinë, bukurinë natyrore dhe atraksionet turistike të kësaj zone, janë të shumta. Ju jeni në 100 në projektin 100 fshatra turistik. Po. Sa mendoni se do të ndihmojë kjo fshat? Konkretisht? Në një investim këto vite? Për qa investim, jasë një gjësë... është shpallë parë komë ta. Mendoni se do ju vi rruga për shkakse një... Po tani... Të një qimë shatë? Për brezin e këtyre dhe mund vi. Këti një piti ka mu. Dështë tani neve se mund... Unë përvejtë 70 vjeqe. A dhe më qatë dhe makija, për 2 ditë vjen këtu. 3 km. Nuk është në gjaj madhe, më dhe në këshu. Po është më bete që të vij, të shtohet me zhavort. Pa, jo të asfalt, asfalt është bën fjerë, lushe, Tiranë, Durrës, që në të Gjenokastër, Sarandë, që në të, më thëmë. Derdhe është një prej 12 fshatrave të njësisë administrative Roshnik, dhe veç fshatit Roshnik Qëndër, as një prej fshatrave të tjerë nuk ka rrugë. Fshati Dardh është jo vetëm fshati më i madhë, me pasuri natyrore të mëdha, por dhe me numrin më të madh të banorëve. Me një masiv pyjor të jashtëzakonshëm dhe të ruajtur nga banorët, zona ka një vegetacion, ku rritet masivisht robulli dhe ahu së bashku, dhe që kryer një pëllëzim fantastik, shtrirë në të dy kahët e rrugës. Ju jeni dy inspektorë për parkun. Është i mjaftueshëm këtë numër? Besoj se po, për kaq hektarë sa kemi ne, i mjaftueshëm është. Ne kemi rreth 2000, afërsisht 2500 hektarë. Janë sensibilizuar njerëzit që nuk presin më pyje, apo në këtë zonë nuk ka pasur ndë njerë problemet? Kjo zonë nuk ka qenë problematike në drejtim të prerjeve, të pyjeve. Edhe pak se janë sensibilizuar, nuk mund të themi, ndikon edhe largimi banore, e gutonë se ka ngellu shumë pak familje, nuk bëhet dhe. Përse i përket faunës, a është i pasur parku? Po, po, në park... Në park, përveç rriqebullit, janë të gjitha kafshëtire, që nga Ariu, Dhia Egrë, Kaprolli, Macja Egrë, Deri, Lepuri, Dhelpra e Meradhë, të gjitha. Në shoqërimet që jeni bërë për turistë të ndryshëm, jeni hasur me këto dhe kafshësh? Jemi hasur, po për munges logistike të mjetëve, dhe më thënë, nuk kemi pasë mundësi që të bëjmë foto. Një rast i tillë ishte edhe Darin Shkaloj, kur unë gjitëm lartë në malë, asëm një tufë me dhite egra, afërsisht rreth 15, që i pa me sytë lirë në faqe. Por në Dardh ka dhe një baxo, e cila është për urlidhë se midis fshatarve të zonës për të trektuar qumshtin dhe trektimit të bulmetit në Berat, ku në një muaj kjo baxo përgatit rreth 2 kuintal bulmet për trektim. Po bulmeti këtu është ju bio, se në eskishim më parasi së është bio, këtu ka bio pa ndëllurit, as me lecështe, as me qumës plur, as me gjizë brenda, se ka dhe me gjizë brenda djathë post. Këtu është djathë si që beshë në kone në verit, se mos i bën alergji në njerit kone në verit. Si kone në verit, beshë djathë këtu, në këtë bazë. Pa i le, turistët kanë një gjë, po një zora një këtë dhalë atia, a i pospajt e etiketën këshu në fund atje, nuk ta mirë fare, ikën. Po këthejnë, në italianë kanë naru këtu, janë kënaqu. Mire, pulsin duartë që kur majnë atë si ushqim aty në pjatë. Vinë, vinë. Po nuk e dinë që kam batë. E, po nuk e dinë, po ata i sildë që vinë me lusje. Ata, kur vinë, kënaqen atë të të perë këtu. Në inventarin që ka administrata e zonave të mbrojtura, rezulton që Dardha ka qafën e les, një plaj barishtore që ndodhet në gryk, e cila ka vlera sepse dikur tubanorët përdorin barin për të mbushur dyshekët për shkak të cilësisë tepër të lartë.
Në dardh, ndodhet zona e Koritës, një rendin që përdoret për kulot, ku ndodhet edhe një çezme ujë që vjen nga malje. Por, fshati dardh ka dhe vlera të patjetërsueshme historike, pasi këtu dikur përshkruaj e ashtë të quajtura rruga e karvanëve të Korçës, ku nga vendi i quajtur Hani i Peristakës, karvanët shkonin në një ngushticë drejt Korçës. Këtu ndodhen edhe të tjera monumente natyrore, si qyrrushet e Bezgës, ujvara e Sotirës apo çezmja e Tarikos. Të shumtë janë ata njerëz që kalojnë nëpërmjet fshatit dardh për të shkuar e eksploruar ujvarën e Sotirës në Gramsh.